Radio Kosova. Radio Tirana. Radio Shkupi. Radio Mali i Zi. Pa kufi. Pristina beson në drejtësinë e Që te kalojnë kufit shtetëror. Programi i përbashkët mbi zhvillimet që te kalojnë kufit shtetëror. Pa kufi. Përshëndetje të nderuar dëgjues të Radio Kosovës, Radio Tiranës, Radio Shkupit e Radios Mali Zi. Po takohemi si zakonisht çdo të enjte në emisionin tonë të përbashkët, katër radio tona publike në emisionin Pa Kufi. Kemi zgjedhur sot të flasim për vaksinimin kundër gripit sezonal dhe për rëndësinë e vaksinimit në përgjithësi. Unë jam Mirvete Uka, këtu në studion e Radio Kosovës kam ftuar Dr. Valdet Hashanin, drejtor i Qendrës Kryesore të Mjekësisë Familjare në Prishtinë. Doktor, mirë se erdhe dhe të faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Faleminderit shumë edhe një herë. Atëherë do lidhemi menjëherë me Radio Tiranën me kolegun tim Jaho Margjeka. Ai ka ftuar doktor Dritan Ulqinakun në studion e tij. Jaho? Po dëgjohemi Mirvete, përshëndetje për ju, për të ftuarin tuaj, për të gjithë kolegët dhe të ftuarit e tyre në studiot e tjera dhe për të gjithë dëgjuesit që po na ndjekin sot në Pa Kufi. Ashtu siç thatë edhe ju, unë tani jam në studio me të ftuarin tim, profesorin e asociuar doktor Dritan Ulqinaku, pedagog, nëndrejtor Institutit të Shëndetit Publik në Tiranë. Profesor Ulqinaku, faleminderit shumë që erdhët. Si gjithmonë kënaqësi për ftesën. Faleminderit. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit shumë doktor. Do lidhemi me Mehmet Ali Jusufin në studion e Radio Shkupit. Ata kanë përgatitur sot një kronikë bashkëbisedim me doktor Visar Muçën, nëse nuk gaboj. Mehmet Ali. Përshëndetje Mirvete, ashtu siç e potencove, domethënë gazetarët, grupi i gazetarëve që ndjekin mjekësinë kanë përgatitur një kronikë me doktorin Visar Muça, atë do ta emitojmë domethënë përpara kronikës Mali Zi. Po, patjetër, Mehmet Ali. Ndërkohë në Podgoricë, kolegja jonë Diana Dukaj ka përgatitur kronikë duke biseduar për këtë temë me doktor Kristian Lulgjurajn. Kronikën e Podgoricës do ta transmetojmë kah mesi i emisionit tonë, ndërkohë që ne do fillojmë bisedën këtu me profesor Valdet Hashanin në studion e Radio Kosovës. Doktor, çfarë është gripi sezonal në përgjithësi dhe cila është rëndësia e këtij vaksinimi? Përshëndetje për ju, edhe një herë për kolegët në katër qendrat e lartcekura. Është kënaqësi të jem sot dhe do të mundohem që prononcimet ose ligjërimet tona t'i kemi në nivelin për dëgjuesit tanë të katër shteteve respektive dhe do të mundohemi që fjalorin e mjekësisë ta zbusim dhe ta përdorim më tepër që të jetë sa më i kapshëm, sa më i kapshëm për audiencën po. tonë shumë të respektuar. Kjo vaksina siç e përmendët, ashtu quhet edhe vaksinë sezonale, meqë pregaditet për secilin sezon, domethënë për vitin gjelës. Sivjet me 1 tetor në Prishtinë, respektivisht në të gjitha qendrat kryesore të mjekësisë familjare, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik i ka pajisur me vaksinën sezonale të sezonit 2025-26, e cila është vaksinë katërvalente, që nënkupton se i ka dy shtandet, edhe viruset A dhe B, dy nga virusi A, dy nga virusi B. Shtandet janë grupe, grupacione të viruseve të cilat klasifikohen në këtë, dhe për me qenë më e kapshme për dëgjuesit tanë, domethonë me një vaksinë marrim imunizimin për katër viruse të ndryshme, po. Domethonë 2A dhe 2B. Çka janë realisht vaksinat? Janë preparate biologjike të cilat pregadisin ose sistemin tonë imunitar me prodhu antitrupa, antitrupa për mbrojtje nga ky virus, edhe këto janë specifike vetëm për këto katër grupe, andaj edhe shumica e pacientëve që hezitojnë ta marrin, duhet me kuptu se ky imunizim bëhet për me u mbrojt për këtë sezon nga këto katër, po flasim për Kosovën, me që në shtetet tjera ka edhe komponenta tjera, e ka 8 valente apo edhe të tjera, po ne deri më tani e kemi 4 valentën, e cila është në përdorim në çdo sezon. Pra, qytetarët që vaksinohen marrin vaksinën për imunizim ndaj katër llojeve të viruseve. Ndërsa viruset tjerë mund të sulmojnë të njëjtin? Realisht këto janë viruset të cilët janë në ngritje të imunitetit edhe për viruset të tjera në një nivel më të ulët ndoshta apo nivelin shumë më të ulët, po. Me që specifikat e secilit virus janë, domethonë janë antitrupa specifik për atë virus. Në këtë kontekst edhe këto viruse janë të dobësuar ose të mbytura me qëllim që kur futen në organizëm ato vetëm e provokojnë prodhimin e antitrupave, po në asnjë mënyrë nuk shkaktojnë sëmundje. Andaj edhe kjo është një informacion. Nuk ka kundërefekt. Nuk ka kundërefekt. Realisht nuk ka vaksinë e cila e shkakton sëmundjen gjegjëse, a? Mm -hmm. Ajo është vaksinë e cila prodhon është ajo mënyra e prodhimit të ushtarëve kur ne i themi po e zëm se Ushtari mm -hmm. që futet me këtë uniformë është armiku jonë, po. e ne e fusim faktikisht nëpërmjet kësaj, me qenë ma konkret, ma vizuel, mm -hmm. edhe atëherë mbrohet organizmi specifikisht për këto katër uh, vaksina. Këto janë vaksinat, e, siç e përmena, janë dobësuara, janë inaktive, mm -hmm. ose edhe mund të jenë edhe të mbytura. Po, po flasim për gripin sezonal, po, po. kemi edhe vaksina të tjera të rregullta, të cilat nuk janë vetëm për viruset. Për pjesën tjetër do po. flasim pjesën e dytë të emisionit. Po gjithsesi, Gjithsesi, në kuadër të, va, të va, vaksinave, ju kujtohet para ca vitesh, me sa më kujtohet dikur viti 2010 ose 11, mm -hmm. ka mhm. qenë në Ahin H1N1-shi, një va, një virus i cili po. gripi i shpezëve apo i derrit, po. si kanë qenë ma, ma herët. Ato vaksina në atë kohë kanë bë kanë qenë të veçanta atë kohë? Veçanta në atë po. kohë dhe kanë shkaktuar uh, vujtje të pacientëve më të mëdha, me që mm -hmm. nuk ka qenë i zbuluar uh, vaksina. Rrezikshmëria ka qenë nivelit më të lartë. Po. Ashtu siç ka qenë po, po e zëm uh, Covid-19 uh, para vaksinës. Po. Me vaksinën Covid-19 tani shkakto uh, kalon në gripet e rëndomta sezonale, mirëpo nuk futet. Imuni, imunizimi për uh, A1 dhe N1 tani është futur brenda vaksinës së gripit sezonal. Dhe personat që marrin këtë vaksinë janë të mbrojtur edhe nga A1N1. A1N1 ose po. është tjetra që është H3N2 ose 2B shtande, mm -hmm. domethënë të gjitha këto vaksina janë të futura në një vaksinë dhe pacientët tonë ose qytetarët tonë të të gjitha moshave, nga mosha 3 mujore deri në moshën pa kufi, mund të vaksinohen, mirëpo me disa specifika, të cilat sigurisht gjatë bisedës do t'i diskutojmë kush janë personat ma vulnerabil, po, kategoritë të cilat do të vaksinohen ose edhe edhe punëtorë shëndetësor, meqë janë porta e parë e, e, e kontaktit me pacientët. Sigurisht. Kemi dëgjuar shpesh njerëzit të thonë se e mora vaksinën e megjithatë më ra gripi. Është kjo arsyeja se është prekur nga një virus tjetër apo s'është arritur imuniteti i plotë apo mund të preken pacientët po e kalojnë më lehtë? Cila po, nga këto të tria? Për me arrit vaksinimi, inkubacionin, sëmundja duhet me qenë in, jo, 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 jo infektive. Mm -hmm. Qoftë se pacienti, pacienti veç ka qenë në fazën e inkubimit dhe është vaksinuar, vaksina më, më, ka ndikim shumë ma, ma të dobët. Mm -hmm. Qoftë se vaksina është dhënë para se me pas indikacione, domethënë pikërisht për shkak të kësaj ne kemi në qendrat tona të mjekësisë familjare në kuadër të çdo njësie të vaksinimit. Si informacion, qendra kryesore e mjekësisë familjare i ka edhe 17 qendra të mjekësisë familjare të distribuara në nivel të kryeqytetit të Prishtinës në mënyrë të jashtëzakonisht mirë, edhe secili qytetar i asaj lagje, asaj pjese vaksinohet në ato njësi. I kemi dy qendra që nuk i kemi në funksion për shkaqe subjektive, po 15 qendra janë përfshi edhe QKMF në Prishtinë. Jemi pikërisht në pikërisht... në, në gjatë fazës së këtij procesi, po. prandaj edhe po e bëjmë këtë po. emision. Ka filluar me me 1 tetor, zakonisht fillon me 30 shtator ose 1 po. tetor, po. edhe është si fazë e fillimit. Cilat kategori janë më të rrezikuara dhe kanë përparësi për të po. marrë më shpejt? Re, realisht java e parë, ditët e para kemi një fluks të madh të pacientëve nga të gjitha moshat. Është për shkak uh mhm. -huh. se mendojnë, po flasim në periudhën para një dekade kem pas probleme me sasinë e vaksinimit. Tani mo nuk kemi. Kosova ka sasi të mjaftueshme të vaksinave, si informacion ndoshta për audiencën. Është falas? Është është falas. Për të gjithë? Për të gjitha kategoritë dhe 11000 vaksina ne i shpenzojmë në Prishtinë, në kryeqytet, brenda sezonës dhe mund të shpenzojmë edhe më tepër, meqë Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik në Kosovë ka sasi të mjaftueshme të vaksinave. Mirëpo, Është bë si traditë tani, diku 11.000, 12.000 vaksina shpenzohen gjatë një sezone dhe janë të mjaftueshme për të gjitha kategoritë. Cilat kategori vaksinohen ose mm -hmm. nevojitet të vaksinohen sipas rendit ose mm -hmm. sipas rëndësisë. Jo ose për shkak të është fluksi i madh, kush ka përparësi? Po, realisht vetëm pritja është çështje se nuk po. të gjithë vaksinohen. Ne i kemi i përmenda këto 15 qendra të pajisura me mjek, familjarë dhe me infermiere të cilat janë të trajnuara për vaksinim dhe janë infermiere vetëm të vaksinimit. Mm -hmm. Domethënë, rëndësi. Rëndësia e jashtëzakonshme që i kem dhënë vaksinimit, ne i kem specializu ato infermiere për vaksinim. Po. Edhe nuk i ngucim ose nuk i tërhjekim në qendrat ose njësi tjera, me që ne gjatë gjithë vitit bëjmë mm. vaksinimin jo vetëm të gripit sezonal, por edhe të kalendarit të rregullt të vaksinimit, i cili është konform legjislacionit në fuqi, domethënë fëmijët të cilët vaksinohen deri me kryerjen e shkollës së, së mesme, dini kur mm. përfundon kjo kalendari i vaksinimit, ndërsa në cilat kategori hyjnë, domethënë fëmijët deri në 3 vjet, gratë shtatzëna, punëtorë shëndetësor, personeli shëndetësor në përgjithësi, pacientët të cilët kanë sëmundje kronike dhe kanë imunitet të komprometuar ose imunitet të dobët, personat të cilët kanë moshën mbi 65 vjeçare ose 70 vjeçare, varësisht prej vendeve ose shteteve ka edhe indikacione të tjera, mirëpo këto janë po ato. Po për fëmijë deri në 3 vjet pse a, a nuk kanë ata një kalendar të posaçëm për moshën e tyre? Në kalendarin e rregullt fillojnë po? nga, domethënë me lindjen e marrin BCG-n dhe po, dhe edhe hepatitin B. Po. Pastaj vazhdojnë në muajin e tretë e kështu me radhë, uh mhm. -huh. po tre muajt e parë, zakon tre vitet e para mendohet se për çështjen e, e vaksinës së gripit nuk ka indikacione që duhet të, të vaksinohen, uh mhm. -huh. me që ata e kanë edhe një imunitet i cili është latent ose i përcjellur nga nëna, mirëpo realisht këto janë indikacione të cilat kanë ardhur nga institucionet shumë relevante, si vjet po e zëm, e kem këtë vaksinën e cila është nga Holanda, nga një, s'po përmend institutin, me që nuk mm -hmm. po bëjmë reklamë, po është me të vërtetë institucion jashtëzakonisht Ka mjaftueshëm? Ka mjaftueshëm, i kemi, siç ju thash, 11000 në stok, domethënë të po. i kemi marr, 7000 gati i kemi harxhu. Mundi me marr parasysh se muaji i parë i tetorit është shumë, vetëm 4000 kanë mbetur, jo, ka, po? nuk ka problem ashtu siç thash mm -hmm. më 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 lart. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka sasi të mjaftueshme. Ne edhe i ftojmë, jo vetëm Do të thonë, i ftojmë qytetarët që marrin vaksinën, nuk ka asnjë anë negative. Asnjë anë negative. Është mirë për të gjitha moshat. Të gjitha është moshat. Falas. Është falas dhe realisht komplikacioni vetëm ose indikacioni që mund të jep është një dhimbje në vendin e shpuarjes ose një temperaturë e lehtë, e cila me peceta të ftohta po. ose me një analgjetik mund të kalojë. Si vjet, ndoshta është edhe kjo mirë me u cek. pjesë me këtë, këtë po, pjesë, një rekomandim i këtij instituti holandez ka qenë që përpos ata persona, domthon kush është kundërindikacion që nuk mund të merr, mm -hmm. janë ato gjë, që janë gjenerale, domthon ata që kanë alergji në vezë, në penla të, të shpezëve, mm -hmm. në, në produktet prote, proteinike të mishit të bardhë, e kështu me të shpezëve. Do do të thotë nuk marrin, ata nuk marrin vaksina, se është janë indikacione gjenerale. Mm -hmm. Mirëpo si vjet ka ardhur për këtë vaksinën. Do të thotë që i shtrohen secilit pacient këto po, para se të marrë vaksinën, nëse ka këto lloje të alergjive. Pikërisht për shkak edhe për këtë thash që kem mjekun aty i cili e kontrollon dhe bën po. anamnezën shëndetësore të secilit pacient po. ose heteroanamnezë për fëmijën i cili nuk flet dhe Këtë vjet na ka ardhur informacioni që duhet të pyeten pacientët edhe në alergji në gentamicin. Gjithsesi pacientët nuk rekomandohet, po nuk do të thotë që assesi në asnjë mënyrë, po nuk rekomandohet të të jipet po. vetëm për këtë vit, ka qenë po. për këtë sezon. Për vitet e ardhshme do të shohim. Dhe e fundit fare për këtë po. pjesë dhe shumë shkurt, do të thotë mm -hmm pacientët, nëse mund ta quajmë pacient se këta janë njerëz të shëndoshë që shkojnë, qytetarët që po. janë të interesuar për të marrë këtë vaksinë dhe që duhet ta marrin këtë vaksinë, thjesht duhet të shkojnë të drejtohen tek qendra e mjekësisë familjare e më e afërt në lagjen e tyre. Pikërisht. Dhe të tjerat pastaj i kryen personeli shëndetësor. Pikërisht. Faleminderit shumë doktor, do të kalojmë fjalën tek Radio Tirana tani te kolegu im Jaho Margjeka me të ftuarin e tij dhe kështu do të vazhdojmë edhe në studio të tjera. Jaho. Faleminderit, Mirvete. Vazhdojmë bisedën këtu në Radio Tirana me të ftuarin tonë, Profesorin e asociuar doktor Dritan Ulqinakun. Doktor, me uljen e temperaturave natyrisht rritet edhe rreziku i përhapjes virozave stinore, pra do të doja të vazhdonim të flisnim për gripin sezonal dhe të përqendrohemi tek situata epidemiologjike në vendin tonë momentalisht, pasi ju jeni edhe nëndrejtori i Institutit të Shëndetit Publik dhe këto informacione i keni në tavolinë çdo ditë besoj. I kemi të përjavshme, të themi. Mm -hmm. Ne kemi një sistem mbikëqyrje survejance të shtrirë në të gjithë vendin dhe një herë në javë ne marrim informacion nga të gjitha qendrat shëndetësore në mbarë Shqipërinë dhe kryesisht për gripin që futet tek infeksionet respiratore të sipërme. Momentalisht mund të them që jemi në një situatë të qetë, nuk është se presim një shtim në ditët në vijim, kjo nisur dhe nga statistikat e viteve të, të kaluara. Në memorien time mbaj mend që vetëm, domethënë në këto 10 vitet e fundit vetëm një herë. Ne kemi pasur fillimin e epidemisë së gripit në muajin nëntor, ndërsa në vitet e tjera kryesisht ka qenë në fillim vitit, pra muajt janar, shkurt deri në mars, deri në në mesin e muajit mars. Kjo s'do të thotë që ne duhet të neglizhojmë vaksinimin, e dëgjova me shumë kureshtje kolegun nga Prishtina. Janë të njëjtat gjëra që tha kolegu, janë edhe në të vlefshme po, për, për, për kategoritë që preken më lehtë, ato që do të kenë më shumë kujdes etj etj. Pra, edhe një herë të moshuarit, kategoritë pa diskutim janë fëmijët deri në 5 vjeç, janë gratë shtatzana dhe mosha e tretë në kategorinë e personave të shëndetshëm. Pastaj pa diskutim të gjithë personat të cilët kanë sëmundje kronike janë të lutur që ta aplikojnë këtë këtë vaksinë, sepse dihet që gripi është një sëmundje sistemike që prek të gjithë sistemet, të gjithë organet dhe është një vuajtje shumë e madhe për 24 deri në 72 orë. Pra gripi është një, unë them një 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 stuhi e fortë e cila në momentin që ti je i pambrojtur mund të bëjë, mund të shkaktojë dëme në të gjitha organet, mund të rrezikojë edhe edhe jetën e personave. Prandaj ne i ftojmë të gjitha këto kategoritë që të afrohen pranë qendrave shëndetësore. Ne kemi kemi që në muajin shtator që kemi shpërndar vaksinën e gripit. Për hir të vërtetës duhet të them që kjo... A ka një sasi të konsiderueshme dhe që plotëson nevojat? Ne besoj që po, sipas, uh, bazuar në statistikat e vjetshme, ne pothuajse çdo vit kemi, thash duke pasur edhe ecurinë e mirë, ne kemi rritur çdo vit sasinë e dozave të vaksinës. Sivjet ne kemi marrë 280.000 doza, të cilat janë shpërndarë në të gjithë Republikën. E, pra, ndoshta nevojat nuk mbulohen 100%, por kaq janë kërkesat, sepse ne dimë shumë mirë që ka shumë individë të cilët nuk preferojnë të të vaksinohen. Pavarësisht janë këto, ndoshta moshat më të mëdha, sepse me në dijeninë time moshat fëmijët vaksinohen me në në qendrat shëndetësore edhe edhe si të thuash me këmbguljen ose ose edhe Gati me detyrim apo si të thuash? Jo, pa diskutim që vaksina e gripit nuk është pjesë e kalendarit të detyrueshëm të fëmijëve. Por është fakultative, pra ne i lusim të gjithë kategoritë e qytetarëve të cilët këto kategori që unë përmend duke filluar thash nga tre moshat më delikate që janë gratë shtatzana, fëmijët deri në 5 vjeç dhe moshën mbi 65 vjeç, Të personeli shëndetësor absolutisht që është është i pari që duhet të kuptojë rëndësinë e vaksinimit për veten e vet meqë siç e përmend edhe kolegu nga nga Prishtina, është i pari që ekspozohet kundrejt personave që kanë shenjat e gripit dhe rrjedhimisht do do infektohet, do jenë të parë që do do infektohen dhe pastaj të gjitha kategoritë e tjera. Vaksina është falas, aplikohet në qendra shëndetësore nga personel i kualifikuar, ë nuk ka nuk besoj që të ketë pavarësisht se është gjithmonë fillimi janë ato më aktivët që shkojnë dhe marrin vaksinën. Aktualisht ne kemi konsumuar rreth 60% të të stokut. Ë besoj që do arrijmë në nivelet më të larta se se vitet e tjera dhe shpresojmë që të mos kemi probleme të mëdha në momentin që e, epidemia e radhës do të trokasi në në vendin tonë. Gripi është gjithmonë i njëjtë apo ka variable, ka domethënë si të thuash viruse të ndryshme. Virusi i gripit është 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 karakteristik thash. Edhe ne kemi katër valente vaksinën tonë, njësoj si kolegët në në Prishtinë, besoj edhe në Mal të Zi dhe në Maqedoni është e njëjti e njëjta vaksinë katër valente. Ë, por virusi i gripit ka atë veçantinë që çdo vit bën ato që ne i quajmë në gjuhën mjekësore driftet e veta, pra ndryshon strukturën antigjenike të të veta. Ne mundohemi që ta ta përfshijmë, të t'i dalim përpara, por për hir të vërtetës duhet të themi që natyra është gjithmonë një hap përpara përpara shkencës. Ë nëse ne arrijmë të të amortizojmë 60 deri në 70% të efekteve të të gripit, ë themi që jemi të të, të suksesshëm. Pra, edhe efikasiteti i vaksinave në këto nivele shkon 65, 70, 75%, pra që tregon që edhe personat e vaksinuar në 30-35% rasteve mund të kalojnë gripin përsëri, po sigurisht. me shenja më të lehta në mënyrën më më të këndshme, më të mirë dhe ideja është që të mos të mos na nënshtrohemi nga nga gripi. A ka grip të lehtë dhe grip, si të thuash, më të vështirë apo Jo, jo, jo. Të... Uh, gripi i lehtë ne shpesh mm. themi e kalova lehtë gripin. Ai nuk është grip. Ato janë rrufat e stinës. Mm -hmm. Ose mund të jetë viruset e tjera të ngjashme Katarri stinor që e quajmë, mund të jetë edhe Covid, edhe Covidi si thua është bërë më i lehtë se gripi. Kur të kap gripi, gripi pa dy ditë me temperaturë mbi 38.5, 39 gradë nuk të lëshon. Pra gripi ka gripi, temperaturën gripi ka tregues, domethënë ajo që është treguese për gripin është, është është temperatura e lartë. Është temperatura e lartë. Pastaj pa diskutim që janë dhimbjet muskulare, dhimbjet e kokës dhe çdo çdo gjë tjetër që mund të pritet. Po temperatura e lartë është e padiskutueshme në grip. Pra ky është gripi klasik. Dhe me çfarë duhet të trajtohet, doktor? Ë anti antipiretik kryesisht pra kundër kundër temperaturës, por analgjezik kundër dhimbjeve muskulare, ka dhe ilaçe antigripale, por kryesisht domethënë janë nuk është se efikasiteti i tyre gjithmonë është një kujdes, një çaj, një ndejtje ngrohtë, ajrosja e dhomës me me sa më shumë oksigjen, ë dhe gjithmonë kontakti me mjekun e familjes, sepse thash është një një stuhi e madhe që i vjen individit, si vjen ashtu dhe ikën, themi ne. Por nganjëherë mund të lejë edhe pasoja, prandaj kontakti me me mjekun e familjes duhet të jetë absolutisht në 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 momentin që ti je të je i prekur nga gripi, për të thënë ato veçantitë se çdo individ, çdo njeri është i veçantë në universin e vet. Pra, ndryshon X-i nga Y-i themi dhe nuk janë të të, të ngjashëm. Pra si e kalon dikush, nuk e kalon dikush tjetër dhe prandaj kontakti me mjekësinë duhet të jetë duhet të jetë gjithmonë prezent. Dhe këto ilaçe gjithmonë me recetën e mjekut, jo, mjekut ka, familjes ka, apo ka, edhe ka. mundesh në farmaci me duke u konsultuar me Në përgjithësi këto ilaçe që unë përmenda janë ilaçe të cilat i jepen pa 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 recetë. Momentin që ka komplikacione, absolutisht si thuash atëherë mund të fillojë edhe antibiotiku, antibiotiku është absolutisht i detyruar të merret me me recetën e, e mjekut ose ilaçe të tjera të cilët Mund ta gjykojë mjeku të cilët i, i nevojiten atij individi. Por, e, ilaçet bazike, pra këto antipiretike, aspirina, ibuprofeni apo paracetamoli, mund të merren pa pa problem në, dhe pa, si thuash, pa këshillën e mjekut në momentin që trupi është i fortë, i, i përballon, por nuk duhet lënë, duhet duhet tentuar me çdo forcë që të dominohet temperatura, sepse e, temperatura është si një zjarr i cili mund të prekë edhe organet e tjera dhe mund të mund të ketë pasoja. E kur mund të themi që gripi na ka shkaktuar apo kemi kaluar në komplikacion? Atëherë komplikacioni më i shpeshtë është pyetje shumë e bukur. Komplikacioni më i shpeshtë është pa diskutim kalimi në rrugët e poshtme të frymëmarrjes. Pra, mund të mund të fillojnë me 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 bronkit, bronkiolit, deri deri laringit, deri në bronkopneumoni. Pra, kjo është si thuash ajo ë rasti më më komplikacioni më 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 klasik, komplikacioni më klasik. Mm -hmm. Por gripi mund të mund të jetë fillimi edhe një shpërthimi të një diabeti, një sëmundje, një aritmie të zemrës, një probleme me pra syrin, pra ngacmon, pra, ngacmon pothuajse të gjitha organet. Prandaj mm -hmm. themi ne se është një e, infeksion e, sistemik i të gjithë organizmit. Thash, klasikja ishte ajo që përmendëm që është që kalon në rrugët e poshtme të frymëmarrjes dhe gjithmonë mbas kalimit të epidemive ne kemi një rritje rreth 30 deri në 40% të infeksioneve të poshtme të rrugëve të frymëmarrjes, pra që janë këto që sapo përmendëm, të cilët janë komplikacionet e gripit të drejtpërdrejta. Tani gripi thatë e ka si të thuash atë valën e vet në janar, shkurt deri në mars. Po grip vera a kemi? Grip vere ne quajmë norovirusin, i cili është më tepër një infeksion i gastrointestinal. Ë dhe nuk ka lidhje me janë thash, janë rrufat stinore të cilët mund të, të kenë të, të lehta, por Meqë përmendët fjalën grip, domethënë ne lidhim me mm. me me këtë lloj virusi të cilit kryesisht shkakton shenja të tjera, po jo ato klasike të të gripit. Edhe një të fundit për këtë pjesë të parë. Thatë që po qarkullon edhe Covid-19 në në një ë ë. mënyrë të të lehtë ose në një formë Po, po, të, të për hir të vërtetës Covidi nuk ka ikur asnjëherë që kur ka ardhur. Pra që kur ka trokitur në derën e Shqipërisë mm -hmm. në 9 mars të 2020-ës, edhe deri më sot ne kemi gjatë gjithë stinës dhe kjo është ndoshta ndoshta ajo që me të drejtë ju thoni po në verë. Si dallohet në, në verë, në verë gripi tjetër klasik për cilin folëm. Nuk dallohet, thashë, karakteristika e gripit është gripi thashë, është është temperatura e lartë. I llojit Covid. E ndërsa Covidi, ndërsa Covidi ka një temperaturë të të moderuar, ë ka shenja më më të moderuar, pra sot nuk është më ai Covidi që realisht të kap pulmonet dhe të të mushkërit pra. Mushkërit po. Ë sot nuk i nuk i kafshon aq egër sa ishte në fillim dhe kjo është gjëja më pozitive. E, shenjat e tjera janë tipike janë që ka një dhimbje muskulore të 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 tmerrshme ndoshta. Mm -hmm. E ka djersë të forta, pa, pa ka dhe një temperaturë të të moderuar. Por gjithmonë vulën ja është laboratori që e, e velu e, vulën nëse mm -hmm. është Covid mm -hmm. apo është një infeksion tjetër. Mm -hmm. Faleminderit doktor Ulqinaku për këtë pjesë të bashkëbisedimit dhe do të jemi në pritje të të bisedës kolegëve në studiot e tjera dhe do t'i rikthehemi përsëri pak më vonë bisedës. Po mirë vete, koleg? Ja, po, ju dëgjojmë, faleminderit po. shumë. Do të kalojmë tani linjën tek Radio Shkupi me Medali. Po mirë vete, u dëgjuam, tash propozoj kronikën e pregatitur nga Sebahate Nuhiu, gazetare dhe njëherit edhe përgjegjëse e servisit tretë në Shkup. Përshëndetje të përzemërta nga Radio Shkupi. Është kënaqësi që sot përmes valeve tona lidhemi me miqtë dhe kolegët tanë nga Radio Tirana, Radio Prishtina dhe Radio i Malit të Zi. Ju uroj mirëseardhje në një tjetër valë bashkëpunimi ku zëri ynë shtrihet përtej kufijve për të sjellë më afër njerëzit, kulturat dhe historitë tona të përbashkëta. Në prag të sezonit të ri të gripit, Maqedonia e Veriut po përballet me një rritje të dukshme të rasteve të sëmundjeve të ngjashme me gripin, ndërkohë që autoritetet shëndetësore kanë nisur fushatën kombëtare të vaksinimit. Sipas Institutit të Shëndetësisë Publike, gjatë javëve të para të sezonit janë regjistruar rritje të ndjeshme të rasteve të reja me simptoma gripi, një rritje e konsiderueshme krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Ministria e Shëndetësisë ka reaguar me një program të gjerë vaksinimi duke siguruar 80,000 doza të vaksinës katërvalente për sezonin 2025-2026. Megjithatë, Mbulimi i përgjithshëm me vaksinën e gripit mbetet relativisht i ulët, sipas të dhënave të Bankës Botërore, vetëm rreth 11% e personave mbi 65 vjeç janë vaksinuar në vitet e fundit, çka e vendos Maqedoninë e Veriut ndër vendet me mbulim më të ulët të vaksinimit sezonal në rajon. Ekspertët shëndetësorë apelojnë për kujdes të shtuar, veçanërisht për grupet më të rrezikuara, fëmijët, të moshuarit, gratë shtatzëna dhe personat me sëmundje kronike. Vaksinimi rekomandohet si mënyra më efikase për të parandaluar komplikimet e gripit dhe për të ulur ngarkesën mbi sistemin shëndetësor gjatë muajve të dimrit. Vaksinimi kundër gripit për sezonin 2024-2026 veçmë se ka filluar dhe zbatohet në shtëpitë e shëndetit dhe qendrat e shëndetit publik me njësitë e tyre rajonale dhe vaksinimi i punonjësve shëndetësorë do të bëhet në Institutin e Shëndetit Publik. Caktimi i termineve për vaksinat falas bëhet nëpërmjet webfaqes www.vaccinacija.mk në Shkup. Vaksina është falas për grupet e cenueshme të popullsisë ku bëjnë pjesë personat mbi 65 vjeç, personat me sëmundje kronike, astmë, sëmundje të zemrës, veshkave, diabet, sëmundje metabolike, neurologjike, imunologjike dhe malinje. Fëmijët në moshë nga 6 muaj deri në 5 vjet, gratë shtatzëna dhe punonjësit shëndetësorë. Por çfarë është gripi dhe pse është e rëndësishme që të mbrohemi? Gripi është një sëmundje akute infektive, të cilën e shkakton virusi i influencës, i cili më shpesh prek traktin e sipërm respirator, hundën dhe fytin, ndërsa në rastet më të rënda bronket. Edhe pse sëmundja tek shumica e njerëzve është relativisht e lehtë, te grupe të caktuara mund të shkaktojë ndërlikime serioze, nevojën për hospitalizim dhe madje edhe vdekjen. Gripi transmetohet lehtësisht përmes kollës ose teshtitjes, si dhe përmes objekteve të kontaminuara. Simptomat shfaqen një deri në katër ditë pas infektimit, ndërsa personi i infektuar mund të transmetojë virusin edhe para se të shfaqen simptomat. Por pse duhet të vaksinohemi? Vaksina është mënyra më efikase dhe më e sigurt për t'u mbrojtur nga gripi dhe ndërlikimet e tij. Çdo vit vaksina përshtatet me llojet e virusit që qarkullojnë dhe ofrojnë mbrojtjen më të mirë të mundshme për sezonin e ardhshëm. Instituti i Shëndetit Publik në vendin tonë u bën thirrje të gjithë qytetarëve, veçanërisht atyre që i përkasin grupeve të cenueshme, që të vaksinohen kundër gripit në kohën e duhur. Në vazhdim ne ju ftojmë të ndiqni edhe materialin që kemi përgatitur me mjekun Visar Muça mbi rëndësinë sigurinë e vaksinimit. Se sa është efekti i vaksinës kundër gripit te të moshuarit, askush nuk mund ta thotë me siguri të plotë. Mirëpo se a duhet të marrë vaksina apo jo, unë mendoj që po, sepse vaksina sado qoftë ndikon në mbrojtje të të trupit nga infeksioni, duke marrë parasysh moshën dhe sëmundjet tjera që një i moshuar mund t'i ketë, gjasat për të patur komplikime të rënda nga gripi janë të mëdha. Prandaj mendoj që vaksina duhet marrur, por gjithashtu duhet kushtuar kujdes edhe mjekimit të momentit, ushqimit të pasur me hekur dhe proteine, marrjes së sasive të caktuara të vitaminave të caktuara dhe normal kushteve higjienës dietike. Në fillim duhet thënë kjo se vaksinat kanë qenë ndër sukseset më të mëdha të mjekësisë moderne dhe shëndetit publik. Zhvillimi i vaksinave shumë efikase së bashku me programet e suksesshme të imunizimit, kanë çuar në mbulim të lartë të vaksinimit që rezulton në parandalimin e vuajtjeve dhe vdekjeve nga sëmundjet e parandalueshme nga vaksinat. Disa sëmundje që dikur ishin vdekjeprurëse dhe fatale, sot pothuajse janë në zhdukje, falë procesit të vaksinimit. Si për shembull mund të përmendim tuberkulozin, poliomieliti, difteria, tetanozi, hepatiti B, hemofilia, meningokoku, fruthi, rubeola dhe disa të tjera. Në fakt vaksinat kanë aq sukses saqë shumë njerëz sot nuk kanë parë kurrë ose nuk kanë njohuri aspak për sëmundjet që vaksinat parandalojnë. Kjo ka krijuar edhe një mjedis ku shqetësimet për efektet e mundshme kanë ndikim të madh në pranimin e vaksinave, duke rezultuar dukuri që çon në rezultimin e uljes së mbulimit të vaksinave dhe rritjen e sëmundjeve të parandalueshme nga ato. Përmendëm se ne sot jetojmë në botën e internetit. Kjo gjë sa është pozitive din të din të jetë aq edhe negative. Ne sot ballafaqohemi edhe me një dukuri tjetër që është dukuri e qarkullimit të dezinformatave në rrjetet sociale për sëmundje të ndryshme, për informata të ndryshme, gjë që din të ngjallë edhe mosbesim ndaj mjekëve për mënyrën se si ato e bëjnë trajtimin e pacientit, apo din të ndikon edhe në atë që të kemi mosdisiplinim të vetë pacientëve për marrjen e terapisë për sëmundje të caktuara. Të gjithë kjo e bën punën tonë edhe më të rëndë. Po prapë se prapë detyrë e kemi që në çdo aspekt, në çdo mënyrë, në çdo rrethanë të momentit, ne duhet të japim maksimumin për edukimin e pacientëve, dhënien e informatave për sëmundje të caktuar. Qarkullojnë edhe shumë inform, dezinformata në lidhje me vaksinat. Disa bëhen nga qarqe të ndryshme antivaksinere, disa nga mosdija e mjaftueshme për vaksinat, e disa po edhe nga frika nga vaksinat. Si për shembull, disa nga mitet apo dezinformatat që më shpesh apo më shumë janë prezente, mund t'i përmendim Zakonisht ndodh mosvaksinimi për arsye se shumë sëmundje që kanë qenë prezente në vitet e mëparshme tash janë zhduk. Mit tjetër është që vaksinat nuk janë të sigurta apo nga arsye të ndryshme, gjë që edhe kjo nuk është e saktë, sepse vaksinat janë një subjekt i ekzaminimit të gjatë, testeve të gjata që bëhen me vite e vite. E në këtë mënyrë, kur arrihet siguria që vaksina të jepet, Edhe efekti i atëherë i vaksinës fillon. Çdo vaksinë apo grup vaksinash kontrollohet veçmas, ka protokolle strikte për vaksinat, të ndryshme se sa afat të përdorimit kanë ato, temperaturat ku mbahen ato, derisa të distribuohen në institutin ku duhet pastaj t'i marrin pacientët, fëmijët apo të rritur. Ka protokoll se si jepet vaksina, kur jepet dhe kur nuk duhet të jepet. Qëllimi i vaksinave është që të parandalon infeksione të caktuara, kështu që për të gjitha vaksinat roli i tyre është në mbrojtje të organizmit. Por mënyra se si ato reagojnë pasi aplikohen, kjo jo çdo herë është e njëjtë. Domethënë varet nga çfarë çfarë vaksine merr dhe atëherë edhe ndryshon edhe se si ato ndikojnë. Ekzistojnë protokolle se kur duhet të anulohet një vaksinë për një moment tjetër dhe se kur nuk duhet të merret një vaksinë e caktuar. Duke paraqitur nevojën për vaksinim, efektin pozitiv që e kanë vaksinat, por edhe bërë edhe duke bërë edukimin apo shpjegimin edhe të kundërindikacioneve të vaksinës. Me qëllim që edhe prindët, po edhe të moshuarit të vetëdijesohen për të mirat, por edhe për rreziqet apo efektet negative nga marrja apo edhe mosmarrja e vaksinës. Po ishte kjo për kronikën që kishe përgatitur gazetare Sebahate Nuhiu. Mirëvete. Faleminderit shumë dhe tani do të transmetojmë kronikën e përgatitur nga Diana Dukaj në Podgoricë. Ajo ka biseduar me doktor Kristian Lulgjurajn. E ndjekim bashkë. Të nderuar kolegë, dëgjues të nderuar, mirë se takohemi edhe këtë javë. Ju përshëndesim nga studio e Radios së Malit të Zi. Unë sot kam mysafir mjekun Kristian Lulgjuraj, i cili do të na flasë për temën e sotme, pra për vaksinimin kundër gripit dhe sa jemi të mbrojtur këtë sezon. Po tani fillon domethënë sezoni i gripit, që të pra që nga tetori deri në maj, kjo është koha në cilën virusi pra influencës është më aktiv. Tani ka filluar pikërisht që dje, domethënë ka filluar vaksinimi kundër të njëjtit virus, i cili zhvillohet pra ose organizohet në qendrën shëndetësore shtëpinë shtëpia e shëndetit dhe rekomandohet që të vaksinohen gjithë faktikisht, por sidomos pacientët të cilët janë më të rrezikuar për zhvilluar komplikime dhe bashkë me ta në raste të caktuara edhe komplikime të cilat mund të çojnë pra deri në vdekje, siç janë pacientët në moshën nën 5 vjeç, mbi 65 vjeç, pacientët me sëmundje kronike, sidomos ato të mushkërive, zemrës, por edhe edhe sëmundjeve të tjera, qoftë qoftë nga ë dëmtimi që i bën sëmundja vetë, dëmton domethënë imuniteti është më i dobësuar, por qoftë edhe nga trajtimi që mund të marrin pacientat për këto sëmundje, pra ndikon që imuniteti të jetë më i dobët dhe këta pacientat ta përballojnë më vështirë këtë sëmundje. Cili është efekti i vaksinës dhe vaksina ndryshon nga viti në vit apo është e njëjta vaksinë? Nëse ndryshon pse, a do të thotë kjo që edhe viruset ndryshojnë nga viti në vit? Është e saktë, nuk është çdo vit e njëjtë, kjo varet nga virusi i cili është në qarkullim. Është e rëndësishme që të vaksinohen për arsye se ulet mundësia e komplikimeve, pra për zhvilluar një, një klinikë më të rëndë dhe dhe kjo është shumë e rëndësishme, sidomos pra për këtë kategorinë që sapo përmendëm, të cilët janë më të rrezikuar për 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 zhvilluar forma më të rënda të sëmundjes dhe në raste të caktuar, raste të caktuara pra që mund të përfundojnë në vdekje. Vlen të theksohet fakti se nga gjithë pacientët të cilët kanë vdekur, për shembull vitin e kaluar nga virusi i gripit, pra asnjë nga ata nuk ka qenë i vaksinuar. Kjo është edhe një një fakt tjetër i cili tregon rëndësinë e, e vaksinimit. Mirëpo, cili është qëllimi i vaksinës? Po qëllimi i vaksinave është që të mos zhvillohen komplikime, domethënë që të që të kalohet virusi sa më lehtë, sepse nuk do të thotë se nëse e merrni vaksinën se nuk do nuk do e keni edhe gripin, por ideja është që të parandalojmë komplikimet dhe një klinikë sa sa më e rënduar. Dhe është është shumë efektive, domethënë kjo është Fakti flas vetë se është shumë e rëndësishme, domethënë se të merret, sidomos për tek personat të cilët hyjnë në kategori të rrezikuara. Kur është koha më e përshtatshme për t'u vaksinuar? Po, tani, sa më, sa më parë që të merret vaksina, aq më mirë është. Është imuniteti i saj i plotë zhvillohet pas dy javëve nga koha që e marrim vaksinën dhe sa më parë që të merret, aq më, aq më e suksesshëm, aq më mirë për pacientin. Gjithçka ka edhe anët anësore, mirëpo cilat janë anët anësore të zakonshme pas vaksinimit? Anët anësore janë janë të rralla, por mund të ketë lodhje, mund të ketë dhimbje trupit, mund të ketë një temperaturë ndoshta pak më të lartë se, se normalja, por cilat kalojnë zakonisht brenda 24 orëve, 48 orëve, gjitha këto kalojnë. Në raste të rralla mund ndodhin, nuk është është diçka që ndodh tek çdo pacient, por që mund të ndodhin. Ju si mjek, sa jeni të kënaqur me përgjigjen e qytetarëve për t'u vaksinuar, pra për të mbrojtur veten nga viruset e ndryshme? Ka interesim, ka interesim. Domethënë, sa dhe pak kanë ndikimin e vet edhe dezinformimet e ndryshme të cilat bëhen edhe ato tek tek një një përqindje e caktuar ndikojnë, domethënë që të ngurojnë të, të marrin vaksinat, por besoj se ai numër sa dita ditës do vinë edhe duke, duke rënë përsëri dhe pacientët të kuptojnë rëndësinë e pikërisht vaksinave dhe rëndësinë e fjalës së personave kompetentë. Cila është mbrojtja më mirë nga viruset, edhe për personat të cilët nuk vaksinohen? Çfarë ju rekomandoni ju të gjithë qytetarëve, pra të cilët edhe nuk vaksinohen, por edhe atyre të vaksinohen që të mbrohen? Cila është mbrojtja më e mirë? Mbrojtja më e mirë është të mbahet distanca, sidomos me, me personat të cilat shfaqin simptoma. Vlen të theksohet se ky virus është më i transmetueshëm. 3 ditët e para, domethënë të infeksionit, por në rast se pacienti është me imunitet të dobësuar, ky kjo periudhë mund të mund të zgjatet akoma më tej, siç janë edhe edhe tek fëmijët, fëmijët mund të jetë më më gjatë, domethënë transmetues të infeksionit, të mbahet maska, të mbahet maska sidomos në ambientet e mbyllura apo kur jemi pranë pacientëve, personave të cilët shfaqin këtë simptomatikë, të merren masa, domethënë për rritjen e imunitetit, qoftë përmes ushqimit me ushqimeve apo pijeve të cilat përmbajnë vitamina siç janë vitamina C, po ashtu vitamina E, vitamina D, zinku, janë disa nga elementet të cilat ndihmojnë në rritjen e imunitetit, po ashtu aktiviteti fizik dhe janë disa masa të cilat mund ndihmojnë fare mirë për, për ta kaluar më lehtë dhe këtë infeksion. E falenderoj mjekun Kristian Lëgjuraj për kohën që ndau për emisionin tonë, e po ashtu edhe për informacionet e duhura se si të mbrohemi këtë sezon nga viruse të ndryshme. Ishte pra kjo dëgjues të nderuar e kolegë në Tiranë, Prishtinë e Shkup, kronika nga Radio Malit të Zi. Ju përshëndesim dhe ju urojmë çdo të mirë. Nga Podgorica për pa kufi, Diana Dukaj. Pra ndoqëm bashkë kronikën e përgatitur nga Diana Dukaj në studion e Malit të Zi në Podgoricë. Do të vazhdojmë bisedën këtu në studion e Radio Kosovës me profesorin Valdet Hashani. Profesor, të flasim pak për vetëdijësimin. Si shoqëri, në çfarë niveli të vetëdijësimit për rëndësinë e vaksinimit jemi? Pyetje shumë e vend. Nëse më lejohet si informacion para se të futem këtë temë, po, në vitin 2013, 2023 Kosova për herë të parë i ka futur në kuadër të kalendarit të vaksinimit edhe tri vaksina të reja, mm -hmm. pneumokokut, të rotavirusit dhe atë human papillomës ose virusit të papillomës humane. Realisht këto janë tri sëmundje të cilat janë jashtëzakonisht të, të rrezikshme. Vetëm si shkurt, pneumokoku mm -hmm. shkakton meningite jashtëzakonisht të rënda te fëmijët, me çka edhe mund të shkaktojë ë Dhe kjo tani është në kuadër të kalendarit të, të vaksinave të obligueshme. Po, po. Është në kuadër të kalendarit dhe jepet që nga viti 2023 në çdo uh, cep të Kosovës. Uh, pastaj uh, rotaviruset, të cilët jepet vetëm te te fëmijët e vegjël. Te fëmijët e vegjël, po. në të posalindurit. Uh, mm -hmm. Është java e dytë edhe e katërt janë dy. Do të thënë i zën vetëm gjeneratat pasi generatat. futur kjo në po, kalendar. Po, mirë po, po, si informacion meqë më pyet, atëherë pneumokoku i ipet edhe për gjithë ata të cilët janë të interesuar. Unë për shembull i kam marrë të dy dozat, dozën e parë dhe të dytë, pas 3 ose 4 javë. Sepse doja të pyesja çka me po, fëmijët që kanë po, lindur më herët dhe nuk e kanë zënë këtë kohë. Kem sasi të mjaftueshme të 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 vaksinave, andaj edhe të gjithë ata të cilët kanë probleme me uh, traktin respirator, ë dhe smuhen shpesh, mm -hmm. atëherë është mirë që të vaksinohen edhe me vaksinën e pneumokokut, kuptohet pas një vizite të cilët do ta bëjnë te, te mjeku i, i familjes. Rotavirus shkakton infeksione të cilat janë karakteristike me diare ose barkqitje të mëdha me temperaturë. Që sivjet ka qenë bukur e shprehur. Nuk e dim, a kanë qenë rotavirus, Po gjithsesi jo, kanë qenë gastroenterite nga viroza të tjera. Nuk e di po, nëse kanë qenë. E thanë edhe parafolësit e mi, kolegët e nderuam, mm -hmm. që zakonisht viruset kanë simptomatologji pak a shumë të njëjtë. Mm -hmm. Edhe vetëm me izolimin e tyre dhe domthon në në laboratore e dim se cili prej tyre ka mhm. qenë, mm -hmm. përndryshe simptomatologjia pak a shumë është e ngjashme, nëse atakojnë traktin gastrointestinal, kuptohet që tani manifestohen edhe me vjellje, barkqitje etj etj, po që edhe rotavirusi në kuadër të viruseve, dhe është jashtëzakonisht efektiv. Në qoftë se merret kjo vaksinë në moshën zakonisht 2 muaj dhe 4 muaj, kjo vaksinë arrin efektshmëri 98%, që është domthon jashtëzakonisht mm -hmm. efektive. Ajo çka ka bë bujë në 2023-ën ka qenë për herë të parë në Kosovë është dhënë vaksina për human papillomën, virusin e human papillomës, i cili shkakton kancerin e qafës së mitrës. E ke fjalën për vajzat 12 vjeç, fillimi i pubertetit dhe që është diskutu mjaft. Bravo. Pikërisht, dhe ka qenë goxha e frikshme për prindrit e këtyre vajzave. Vajzave, pikërisht. Edhe pse realisht Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik nëpërmjet të profesionistëve shëndetësor, edhe mjekësia familjare kudo në Kosovë ka qenë shumë aktive në studio dhe në media, duke i treguar se Qëllimi i dhënies së vetëm të vajzave me këtë vaksinë në 2023-ën, domthonë në tetorin e vitit 2023, ka qenë pikërisht për shkak se kem pas mungesë të vaksinave e jo për shkak se kem nda ose kem bërë segregacion. Do të thotë vajzat janë marrë si prioritet. Ashtu pra. Dhe jo për ndonjë arsye. Jo për arsye sepse tjetër. është dilema te prindit dhe është po. krejt normale, nëse nuk ja jap vaksinën mos do të ketë efekt negativ, nëse e jap do të jap përsëri mos do të ketë efekt negativ dhe kjo dilemë është shumë e vështirë për një prind. Pa, patjetër, edhe si prind e kuptojmë secili prej nesh edhe pyetjet e tyre kanë qenë pse pikërisht është nda kjo. Po. Në vendet. vendet e, e rajonit, po flas për Kroacinë dhe Sloveninë, i kanë futur qysh herët edhe edhe djemt, e mirëpo ne sivjet vitin e kaluar në fakt kemi futur edhe djemt, mm -hmm. domethënë vajzat dhe djemt dhe vaksinohen të gjithë të moshës ashtu siç e cekët në moshën 12 vjeçare. Si po bëhet kjo në shkollë? Në klasën, po, në klasën e 6. Kjo bëhet në shkollë dhe si informacion në vitin 2023 ka qenë uh, përqindja e vaksinimit 84%. Këtë vit është rrit në 88%. Po flasim gjithmonë për raportin nëntëmujor janar shtator, e në, deri në fund të vitit, zakonisht unë ndëgjova nga kolegët e, e radio e, Shkupit, e, mm. Maqedonisë Veriore, se e, përqindja e vaksinimit është e vogël, në Kosovë është përqindja jashtëzakonisht e lartë. Edhe Kjo do të thotë se këto fushatat po, vetëdijësuese kanë dhënë efektin e tyre. Ka, ka gjasa. Mirëpo, ndoshta si informacion, në Kosovë niveli i vaksinimit kalon 90%, gati në të gjitha vaksinat, e në vaksinën e gripit sezonal edhe 94-95%, që është një ndër përqindjet më të larta jo vetëm në rajon, por edhe edhe më gjerë. Gjithashtu, si informacion shtesë, meqë po futemi në këtë temën e dilemës së prindëve, në vitin 1998 më duket, mm -hmm. një mjek anglez bën një studim me disa qindra mostra edhe del me një publikim në revistë prestigjioze se ka relacion të ose ndërlidhje në mes të vaksinës së fruthit dhe autizmit dhe ai nuk ishte vetëm autor, ishte edhe me koautorë të tjerë, të cilët e, e shpërndanë një e, thes me penla, siç thuhet, mm -hmm. si dezinformatë. Pastaj institucionet shumë prestigjioze amerikane dhe britaneze, meqë edhe kuptohet i kanë institucionet që kanë edhe lekë më po. shumë, fillun një studim jo me qindra pacientë, po me miliona pacientë dhe ai mjeku i apostrofuar më lart, mm -hmm. ai ishte selektiv, meqë e mori vetëm mostrat që i konvenojnë atij. U morën mostrat dhe asnjë lidhje nuk e gjetën këta hulumtues ose zbulues e vërtetë, shkencëtarët e vërtetë, nuk e gjetën në mes të vaksinës së fruthit dhe autizmit. Fatkeqësisht, e vetmja vaksinë, meqë edhe edhe e zgjata rreth kësaj çështje, e cila ka përqindjen më të ulët në Kosovë është 62 3 4%, është vaksina e fruthit. Pikërisht për shkak të këtij dezinformat, desin, po, këtij, kemi pasur raste të fruthit. Kemi. Pikërisht për shkak të mosmarrjes së vaksinës, vitin e kaluar në Kosovë, siç ka, na ka njoftuar Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, Kosovës kemi pas 50 raste të të fruthit. Të fruthit, po. Që janë janë kanë paraqitur në disa qytete më specifike, në Prishtina ka pas shumë pak, po gjithsesi marrja e informatave jo të duhura nga personat jo të duhur sjell edhe në rezultatet të cilat i patëm, që është shqetësuese. Në shekullin e 21 të kemi epidemi ose të kemi infeksione me fruth është e patolerueshme. Sëmundje e shekullit 20 apo ndoshta edhe më herët. Kjo realisht duhet të zhduket me mm -hmm. vetëdijësimin e popullatës që edhe të njoftohen se nuk ka asnjë lidhmëri. U përmend edhe nga kolegët e mi parafolës se vaksina nuk një nga kolegët e përmendi se ka ndal vdekjen e shumë sëmundjeve. Mm -hmm. Realisht ka ndal vdekjen e shumë sëmundje që është shumë e vërtetë, po edhe gripi i rëndomtë myt shumë njerëz. Po. Në brenda vitit myt deri në gjysmë milion vjet në Evropë. Por a ka ndikuar këtu edhe, edhe dilema rreth vaksinës për Covidin, është përfolur shumë atëherë dhe a ka ndikuar në përgjithësi tek vetëdijësimi i njerëzve negativ apo pozitiv, sepse ka njerëz që prej kohës së Covidit e po, shohin më me skepticizëm çështjen e vaksinimit. Fatkeqësisht edhe ato dilema të cilat kanë qenë gjatë kohës së pandemisë. Ashtu në anën tjetër sa më të arsimuar të jenë prindërit tashmë të rëndësishme shoh këtë, por edhe duke dalë në televizion edhe edhe dhënë emisione ose informacione sharlatanë të ndryshëm të të, uh mhm. -huh. të shëndetësisë, ka këtu dilema rreth asaj, mirëpo gjithsesi, vaksina është ajo e cila e ngrit imunitetin, e lufton, domethënë virusin, e cila e sjell pastaj dobësimin e organizmit, në qoftë se nuk vaksinohen, dhe mhm. ata persona të cilët janë me sëmundje kronike dhe probleme të tjera të imun, me imunitetin, edhe mund të përfundojnë fatalisht ose me fatalitet. Cilat do të jenë këto këshillat ose mm -hmm. për pacientët ose qytetarët të cilët janë duke na ndëgjuar. Kryesorja është fillimisht kur shkojmë te mjeku të dham informacionin nëse kemi ndonjë alergji. Të saktë. Domethënë mjeku A ka rrezik nëse personi po. është i infektuar paraprakisht dhe nuk e din apo nuk tregon dhe po. vaksinohet ndërkohë që ai veç është Po, e thashë edhe në fillim të në uh -huh. prononcimit po. nëse nëse e, e, e ndëgjuan edhe ndëgjuesit, domethënë nëse personi vetëm është futur me atë virus, e, ai imunitetin e fiton, po e fiton me një e, gjendje pak më të rënduar shëndetësore, po jo që mundet me bo dëm, uh -huh. meqë organizmi në vend se e përmendi profesorit. t'i ketë ato temperaturat e larta pa vaksinë, me vaksinë ato temperatura nuk do të jenë aq të larta. Domethënë do ta përballojë këtë gjendje gripoze ose gripin sezonal në një gjendje shumë ma ma të mirë. Pastaj përpos informacionit ose pyetjes së, domethënë të sinqertë që përgjigjes sinqertë që duhet t'i dhënë mjekut është që të ushqehen shëndetshëm gjatë kësaj mhm. kohe të të para fazave pa, pas vaksinimit. Po gjithmonë është e rëndësishme, gjithmonë e rëndësishme, gjithmonë është e rëndësishme po, si të ushqehemi, po sa kemi mundësi. Lëvizjet ose shëtit në në ajër të pastër. Pastaj ajrosja, ajrosja e, e, e ambientit ku jetojnë. Ë u përmend disa herë nga kolegët, vendosja e maskave nëse veç kemi komunikim me njerëz të cilët qëndrojmë në një vend, e dimë se janë infektuar, po, po. Janë infektuar ose edhe mungesa në vendin e punës. Kjo është shumë me rëndësi. Në vendet e perëndimit për 2 dhe 3 ditë nuk kërkojnë Kjo nuk vlen ne doktor kjo, se kjo fatkeqësisht është temë e dhimbshme, nuk e di tash për shtetet e rajonit, por në Kosovë kjo është duhet patjetër ata të marrin një certifikatë leje për në qoftë se ai vjen i infektuar dhe infekton edhe 100 tjerë, cili është efekti i Këtu kur jemi te pushimi doktor ne e dimë që është shumë e vështirë të marrim pushim mjekësor sepse edhe ju doktorët nuk na shkruani fare doktor ose është bërë edhe çështje me pagesë që ma lirë na kushton me ardhë në punë, nëse nuk e bëj një raport mjekësor është bërë ndoshta për këtë do do të vim në një emision tjetër. E po prandaj s'na leverdis. Po dhe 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 krejt në fund është vaksina po, meqë u përmend disa me, disa herë u përmend se vaksina është e padëmshme, Lusim qytetarët e të gjitha shteteve tani që po flasim e po na ndëgjojnë që të, që të vaksinohen pa asnjë hezitim. Po vaksinimi gjithmonë bëhet pas kontrollit nga ana e mjekut. Konsultës me mjekun. Faleminderit shumë doktor që ishe sot në emisionin pa kufi dhe pjesën e mbetur. Edhe përshëndetje edhe për kolegët tanë në tri qendrat respektive. Gjithsesi do kemi edhe pak kohë për të folur edhe me doktorin në studion e Radio Tiranës. Jaho? Po, faleminderit Mirvete, nuk e di sa kohë kemi, sepse nuk e di se sa e ka edhe Mehmet Aliu pjesën e dytë të, të, të bisedës, por gjithsesi... Unë mendova që ka përfundu, apo me jo? doktorin... Po, po jem, ne e përfunduam, Jaho, mund të është dhe Okej, okay, faleminderit. Faleminderit. Okej. Okay. Uh, vazhdojmë bisedën pra me me, me doktor Dritan Ulqinakun. Doktor, uh, në studio të tjera ju e përmendët, por U cek edhe edhe vetëdijsimi, domethënë ndërgjegjësimi që i themi ne këtu, a bëhet në shkallën e duhur dhe ka ndoshta edhe shumë mënyra për për të shkuar deri tek pacienti, ai që ka nevojë, domethënë si si është ky realitet në në terren. Gjithmonë ka vend për përmirësim. Unë do të thosha që ne nuk nuk jemi aty ku duhet. Do doja të ishte më mirë sepse shëndeti publik është një nga armët e forta të shëndetësisë dhe drama më e madhe në aspektin human ka ndodhur te ky sektor, pra ne kemi shumë mungesa të specialistëve në në mbarë vendin dhe këto mungesa auto, automatikisht reflektohen edhe në promocionin shëndetësor që të depërtojë aty ku duhet të jetë, në aty si, siç duhet të jetë dhe me zërin që ka besueshmëri. Sepse është ndryshe të përcjellë një informacion shëndetësor një mjek i kualifikuar i fushës përkatëse, një pediatër, një kardiolog, një pneumolog, dhe ndryshe një, si të thuash, një profesioneve të tjera që ndoshta nuk ka nuk e ka cekur mjekësinë. Pra, ne kemi disa mungesa që nuk e di se kur do do filloj e të mbushen në, në mënyrën cilësore të të duhur. Nga ana tjetër pa diskutim ne që kemi ngelur mundohemi me mish e me shpirt që ta ta realizojmë misionin tonë duke shfrytëzuar çdo mundësi që na jepet, pa diskutim që kemi edhe një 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 buxhet të, të caktuar. E mundohemi të bëjmë fletëpalosje sa më shumë, mundohemi që t'i shpërndajmë, mundohemi që të kemi një gjuhë e, sa më të pranueshme, sa më të thjeshtë, sa më të kuptueshme. E, mundohemi që të kapim individët kyç të të besueshmërisë që kanë në komunitetet të, të, të caktuara duke filluar nga komunitetet fetare, duke vazhduar tek njerëzit më me influencë të, të zonës që mund të jenë mjekë të mirë, arsimtar apo të profesioneve të tjera për të për të biseduar për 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 rëndësinë po e mediat, mediat sa ndihmojnë doktor. Mediat ndihmojnë shumë, mediat ndihmojnë shumë. Mediat është është një 10 fishim ose 100 fishim i një zëri të një individi i cili. e, e bën këtë punë pa pa median. Pa me, media është është faktori kryesor i cili na ndihmon. Por për hir të vërtetës të ndryshme unë duhet të them që në mediat gjen vend edhe individ jo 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 të duhur. Pra në mediat edhe bile edhe në mediat kombëtare ne shohim edhe të dëgjohet deri diku në emisione shumë të ndjekur edhe zëri i personave antivaksinë kur statistikisht sidomos kur ishte koha e Covidit. Jo, vazhdojnë akoma jo me atë forcën e duhur sepse ndoshta edhe edhe kërshëria e publikut nuk është aq aq e ndjeshme, por prandaj po them, media është një armë shumë e fuqishme, por duhet të jepet përdoret duhet të jepet njerëzve të duhur. Në kahjen e duhur. Në kahjen e duhur. Pra në momentin që ti e jep në një kahje tjetër, mund të bëjë dëm jashtëzakonisht të madh dhe dëmi është ndoshta i pariparishur në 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 shumë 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 raste. A doktor, një gjë mos ta lë të më kaloj në fund fare në fund. Pash kur po navigoja, kur po shihja tek profili juaj, ju para pak ditësh, para ndoshta një jave, 10 ditësh kishit bërë promon e një botimi tuaj që titullohej Bazat e biostatikës mjekësore. Ku konsiston ky botim i juaj? Urime një herë, të sepse është momenti të falenderoj. T'ju falenderoj. Është është një libër shkollor më tepër për uh, studentët e Ju jeni pedagog. E, e, e shkencë jam edhe pedagog. E shkencave mjekësore. Ë unë gjithmonë unë merrem me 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 statistika, më pëlqen dhe them që është është baza e një interpretimi të drejtë shkencor të shumë e, eventeve. Pra, edhe në qoftë se po flasim për vaksinën dhe nuk dua t'i t'i iki temës mm -hmm. së ditës, ne nga ana statistikore mund të gjejmë se kush është e vërteta dhe kush nuk është e vërteta nga ana shkencore. Pra dhe ky libër që unë kam botuar pak a shumë janë bazat e thjeshta që duhet të di një profesionist mjekësor për të dalluar të mirën nga të keqen, racionalen nga jo racionalja, të vlefshmen nga jo e vlefshmja, ë shembullin e duhur nga një shembull jo i jo duhur, madhësinë e duhur nga madhësinë një mjek të mirë nga një mjek jo bio pra, statistik, kjo, kjo statistik bio. statistik bio. Faleminderit, faleminderit shumë doktor Dritan Ulqinaku për kontributin sot në Pa Kufi, dëgjues të dashur këtu në Tiranë, në studion e Radio Tiranës, unë isha me profesor asistent doktor Dritan Ulqinakun, pedagog nëndrejtor i Institutit të Shëndetit Publik. Faleminderit edhe një herë doktor. Po mirë vete? Po, atëherë po e mbyllim këtu këtë emision pa kufi. Sot diskutuam për vaksinimin kundër gripit sezonal dhe rëndësinë e vaksinimit në përgjithësi. Në studion e Radio Kosovës falenderojmë shumë doktor Valdet Hashani, në studion e Radio Tiranës doktor Dritan Ulqinaku, në studion e Radio Shkupit doktor Visar Muçaj dhe në studion e Radios Mali Zi doktor Kristian Lulgjuraj. Faleminderit shumë edhe juve kolegë Jaho Margjeka, Mehmet Ali Jusufi e Diana Dukaj, edhe unë Mirvete Uka ju përshëndes nga studio e Radio Kosovës dhe mirudëgjofshim në takimin tonë të radhës të enjten tjetër. Mirudëgjofshim. Tjetër mirë mbeç.